Shumica po flet për dhunën në familje, por unë kisha thënë çdo gjë vjen nga kushtet ekonomike dhe dhuna vjen nga kushtet ekonomike në të cilat jetojnë ta gras. Nëse ne shohim shembuj që kemi lexuar gjithë në media, është se në përgjithësi kjo dhunë ka ndodhur tek familjet që kanë kushte ekonomike më problematike. Kështu që një sensibilizim shumë të madh duhet i kushtojmë zonave rurale edhe zonave edhe në qytet, por zonat në periferike, të cilat në përgjithësi janë njerëz të ardhur nga zona rurale dhe nëse ne shkojmë dhe afrohemi në këto zona, shohim që problemet janë shumë mallore. Zotëria tha që është një problem divorci, kurse unë kisha thënë që është një problem më tepër se sa divorci, është problem i pavarësia këtyre grave, për arsye sepse ne jemi shumë në përqindje një shumë më pak se sa vendet e tjera të Europës në lidhje me divorcin, për arsye sepse po nuk është realiteti vërtet, se ne nëse do i shihnim realitetin e vërtetë në shoqërinë tonë, do kishim që me këto gra më të pavarur do kishim më tepër divorce. Domethënë që këtu tregon edhe shkallën e vërtet problematike të këtyre grave, sepse jetojnë me burra, dhunohen me këto burra për çdo ditë dhe në dhe prap vazhdojnë e jetojnë. Atëherë, një problem në lidhje me dhunën, themi që zgjidhja vjen vetëm nga politika. Pse vjen nga politika? Sepse vetëm duke i ndërgjësuar këto gra të futen në shoqërinë, të jenë më aktive, të jenë jo indiferente ka shi problemeve të veta, atëherë duke u futur me vendimet e tyre në politikë, jo në politikë se do merren direkt me politikë, po indirekt të paraqesin problemet e tyre dhe t'i shohin problemet e tyre në zonat që ato jetojnë, jo thjesht në, më thonë, në trueza, po themi, do ishte një zgjidhje më reale dhe më afër asaj që përjetojnë ato për çdo ditë. Tjerë, unë po flas pak për Shkodrën, ato që në Shkodër është problematike pjesa e dhunës në familje, është problematike dhe gjendja edhe e këtyre grave, se jo të gjitha e deklarojnë dhunën në familje, sepse në Shkodër kemi një mentalitet konservator, një mentalitet maskilist që ndoshta ndodh edhe në shumë qytete të tjera, ndoshta në Tiranë më pak, po në shumë qytete të tjera të vendit. Atëherë, kështu gjëja që ne duhet ta shohim më me rëndësi është që këto gra ti fuqizojmë nëse nëpërmjet sensibilizimit edhe vetë shoqatat e bëjnë këtë pjesë, po t'i fuqizojmë edhe vetë politika të jetë më direkte. Jo thjesht përmendim kuotat se në lidhje që 30% apo 58% e tyre do marrin pjesë, por përfshirja e tyre duhet jetë më reale, më afër, më afër vendit ku ato jetojnë.